Në arritur tani më, për të bërë një rikujtesë që baza ushtarake e NATO-s këtu në Kuqov ka nisur të rikonstruktohet në vitin 2022, ndërkohë që në këto pamje shohim edhe delegacionin. Pra, shohim arjen e kryeministrit të vendit, zoti Edi Rama, i cili tani më duke sikur ka arritur në Kuqov. Ndërkohë që për të rikonstruktuar këtë bazë, Alianca Ushtarake e NATO-s ka dhënë rreth 50 milion euro, ndërkohë që 5 milion euro janë investuar nga qeveria e Shqipërisë. Është në këto pamje pra kryeministri i vendit, i cili ka arritur dhe do të pritet sigurisht nga ministri i mbrojtjes Niko Peleshi. Dhe drejtues të ushtrisë së Shqipërisë. Pra, zoti Rama ka arritur tani më, ndërkohë që është pritur nga kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla dhe ministri i mbrojtjes së Shqipërisë. Giulio Crosetto dhe në katë ditë që ndronë Presidentin ende nuk e kemi parë deri në këtë moment, e isa po jo. Mbrojtës së Kosovës,